të gjithve dhe mirë se vini në takimin ton me Shik. Jemi si çdo të diel 5 dite këtu në Vision Plus për të përcjellë tek ju të rejat më të fundit nga arti dhe nga kultura në vend nëpërmjet personazheve të ndryshëm të cilët vinë të ftuar në rubrikat e emisionit ton. Dhe i nisim më njëherë me premier, duke folur për shfaqjen më të fundit të prezantuar në skenën e teatrit të Metropolit të titulluar Dorëzimi nga regjizori Genti Bejko. Është pikërisht një autor irlandez i zhanërit komedi horror që regjizori Bejko ka preferuar të sjellë të herë për publikun shqiptar. Por në fakt, çfarë është ky zhanër i cili është thuajse i panjohur në skenën e teatrit shqiptar? Për më tepër, unë ju ftoj të ndjekim një intervistë me protagonistët e shfaqjes dhe regjizorin e saj. Gjithçka është mirë këtë më. Shpresoj që gjithçka të jetë mirë edhe ande, se të them drejtën jam pak i merakosur për ty. Kam disa ditë që po mundohem të telefonoj, kështu që të lutem më telefono sa po të djosh këtë. Atëherë edhe një herë 567902, mos harro ti vesh tresh përpara dhoma 17. S'kam gjë tjetër për të thënë. Dua shumë, mam t'i e di këta. Genti, ja ku takojmi në skenën e teatrit të Metropolit, këse herë ke vendosur të dorëzohesh, kujt i dorëzohesh? Për kundër azim, me këtë pjesë të rëgoj që nuk dorëzohem. Bëhet fjalë për një autor irlandez, Martin McDonagh? Pa, me origjinë irlandeze. Me origjinë irlandeze. Është hera e parë që përballesh me këtë si autor? Jo, kjo është hera e dytë ku unë bëj një shfaqje si regjizor. Kam përkthyer tre vepra të autorit. Shfaqjen e parë kam vënë në 2002-2003 në Teatrin Kombëtar. Kam vënë Togerin i Nishmorit. Dhe tash i rikthehem mbas gati 10 vjetësh tek i njëjti autor. E një shfaqje e cila ka patur sukses. Një shfaqje, po shumë suksesshme. Kjo vlen për të theksuar, kjo është shfaqja e parë që autori ka shkruar për skenën e Broadway-t. Një nga skenat më të njohura për aktor shumë të njohur. Christopher Walken, Sam Rockwell, Zoe Kazan e tjerë. Është një vepër e shkruar për skenën e Broadway, është vepra e parë që i shkruan për publikun amerikan dhe për aktorë shumë të njohur, Christopher Walken, Sam Rockwell, Zoe Kazan e tjerë tjerë. Domethënë katër aktorë gjithsej po nuk më vjen emri i tyre katërt. Vepra në bazë ka ne e kemi përshtatur titullin Dorëzimi. Titulli originalit është një dorëzim në Spokane. Spokane është një qytet e vogël para Washingtonit. Dhe trajton në thelb marrëdhënien e një njeriu i cili ka humbur dorën e tij para shumë vitesh. E ka humbur fizikisht dorën e tij dhe rikthehet dhe ka gjithë këto vite që e kërkon këtë dorë. Situata në cilën zhvillohet e komedia është një nga situatat e shumëta të transakcioneve të dështuara që ai ka bërë, ku ofron një shpërblim për të marrë mrapsh dorën e tij. Simbolika e gjithë kësaj dore të kërkuar është simbolika e një dore të munguar, e një dore që ati nuk ja kanë dhënë dorë, nuk ja kanë marrë pa të drejtë dhe nuk ja kanë dhënë. Dhe në thelb janë gjithmonë marrëdhëniet e cunguara. Dhe po ti shohim edhe marrëdhëniet njerëzore të cunguara. Po ti shohim të gjithë personazhet në një mënyrë apo në një tjetër kanë secili nga një marrëdhënie të cunguar. Pra, është një vepër e cila nëpërmjet karaktereve të saj mundohet të sjellë një lloj konflikti njerëzor, atë konfliktin që vjen nga pabarazia, nga komplekset që kanë njerëzit në përgjithësi, sepse të paktën katër personazhe të cilët mishërojnë këtë vepër janë gjithë personazhe shumë problematik në lojën e tyre. Autori ngri një pyetje të madhe, vërtet personazhi kryesor është kaq patologjik, sepse duhet të thënë që kjo ishte një vepër komedi horror. Çfarë do të thotë sakt? Më tepër se sa një, domethënë është e vërtetë që ka një lloj tendence, domethënë drejt komedisë dhe horrorit, një lloj ndërthurje të kësaj. Por më tepër se sa një komedi horror është një komedi e një zhanri të cilin Martin McDonagh së bashku me skenarist apo dramaturg të tjerë të ditëve tona
kanë filluar ta shpërfaqin në mënyrë shumë shumë të drejtë për drejtë. Dhe pikërisht edhe prandaj ka filluar të quhet një lloj zhanri i ri i komedisë, i cili është ai i përplasjes së fytyrës. Domethënë to the face theater. Domethënë ku çdo gjë, çdo element jepet thuhet drejt për drejt, ku situata zhvillohet e drejt për drejt, ku gjërat thuhen në mënyrën më brutale të mundshme, ashtu siç ndodh rëndomi edhe në jetën reale. Edhe kuptohet të gjitha këto lloj situatash kanë brenda përçojnë brenda në mënyrë shumë të drejtë për drejtë idet që ato përcjellin dhe njëkohësisht krijojnë edhe situata shumë komike. Pra komedia nuk është një qëllim në vetvete, por mënyra se si përcjellet e bën atë që të jetë më e perceptueshme dhe më e drejtë për drejtë. Sa e vështirë është të ndërtosh në skenë këtë lloj realizmi kaq të thellë, po themi që normalisht përmban edhe dhunën brenda, përmban edhe marrëdhëniet mes personazheve, domethënë që janë shumë problematike. Normalisht veprat e tilla kanë nevojë për një skenografi realiste, kanë nevojë për një lojë realiste. Domethënë nuk është se pranojnë shumë po themi simbolikën e tepruar apo naturalizmin e tepruar apo abstragimin, po themi, qoftë në konceptin skenografik, qoftë në konceptin e personazheve. Në një farë janë disa personazhe të cilat në aparencë gjithmonë duken si disa njerëz normal, të cilët ti përballesh dita ditës, por duke hyrë në brendësi tyre dhe nga mënyra se si ata veprojnë, ne shohim që këta personazhe nuk janë as pak normal. Ashtu siç ndoshta gjithë secili nga ne mund të jetë në atë po themi jetën private të vetëm ose në ato momentet më intime të vetat. Ç'më mund të thuash për personazhet që normalisht mishërojnë aktorët? Unë kam dashur të përcjell nëpërmjet personazhit kryesor një njeri sociopath, ashtu siç edhe vetë autori e ka thënë, por që në aparencë nuk është se të krijon idenë një sociopathin. Në aparencë ai të krijon idenë një njeriu mëse normal, madje shpeshherë një njeriu si të lënë bazdore. Në fakt është e kundërta. Që shkakton një lloj keqardhje. Që shkakton një lloj keqardhje shpeshherë. Por faktikisht gjërat që ai bën, mënyra se si ai vepron, tregojnë që ai është një njeri i transformuar në një përbindësh dhe në një lloj makinerie vrasëse e cila është e vështirë që ta ndalosh. Megjithatë kuptohet, duke futur komedinë brenda. Po për aktorët që ke përzgjedhur për të mishëruar këtë personazhe? Kemi në përballë me të është një çift i cili është një çift midis një djali të zi dhe një vajze të bardhë dhe është një lloj ndërthurje raciale, e cila përcjellet edhe në vepër pasaj duke përcuar dhe idenë e asaj lloj marrëdhënie të cilën neve e kemi në përgjithësi ndërmjet racave të ndryshme. Do të thonë ai racizmi i cili ekziston, por që shpeshherë nuk shprehet, këtu vjen i drejtë për drejtë dhe vjen në mënyrën më brutale të mundshme. Ajo xhelozia që mund të ndjejë një, po themi, një bardh ndaj një të ziu i cili është i lidhur me një vajzë bardh. Do të thonë infeksuari. Gjithashtu shohim dhe tendenca të një racizmi, po themi, homofobik. Jo vetëm, do të thonë, jo vetëm të ngjyrës lëkurës, po edhe të preferencave seksuale. Pse jo edhe klasor. Dhe përballë këtyre dhe në si një lloj strumbullari vjen një sportelist i vetmuar në një hotel pothuajse të braktisur, i cili duket si një psikopat më vete, si një majmun në një kafaz, i cili nga momenti në moment do donte të ishte diku tjetër, por që fati apo mos guximi i tij e ka çuar, domethënë që të ngelet brenda këtij lloj kafazi. Dhe që në final të veprës del që ndoshta është dhe njeriu që mund ta zgjidhë të gjithë këtë lëmsh të kësaj dhome kaq të çuditshme. Karakterët vështirë ke zgjedhur dhe ke zgjedhur bashkëpunëtor me cilët ke punuar më përpara për të interpretuar këto karaktere. Ç'mund të më thuash për atë? Fakti që ne vazhdojmë dhe ripunojmë do të thotë që kemi një vlerësim të ndërsjellë krahasim njëri tjetrit, do të thonë. Gjithmonë kur flasim për një marrëdhënie, aq më tepër në një punë, për realizimin e një vepre, kjo lloj marrëdhënie duhet të ekzistojë, sepse nëse nuk ekziston kjo, atëherë nuk mund të realizosh një vepër në më të mirën e saj. Kështu që vetë përzgjedhja e kastit e tregon këtë. Të urojmë sukses, Agenti. Faleminderit. Para 15 vjetësh, në një ditë tamam si kjo është sot, dhe një djalosh rreth 17 vjetave po luante jashtë shtëpisë mamas i... Kur pa pritur fare,
një gjasht bastard që këy nuk i njihte as pak. E rëmbeti Aloshin edhe e shpije në anën e bukur të malit. Ati ku kalon dhe lumi dhe anën shti ishin disa shina të e. Dhe tamam, pa i thënë edhe asë një fjallë të vetë me dhe Aloshin, ata e rëmbejnë edhe e dhënë dorë në bishin e të drejtë. Këtë Aloshin jam unë. Djalosh mundjëriste, bërdiste, si shdo djalosh tjetër, kuptojme. Ndërsa treni mamërë e provinde drejt, dhe ata e të truan djaloshin që të ashin të treni. Por edhe në të pikje ishte djaloshin, po më ndonëte se ata po bënin shaka. Pra ta nuk po bënin shaka. Edhe djaloshin pa se si treni ja preu dorën diri të kyqi. Të interpretosh një psikopat patologjik Carmichael, që me gjitha ka interpretuar një personaj si Christopher Walken. Që okay. Dështot për të? Ne. Për mendimin tim, ta marim më thjesht. Gjithë kush nga ne ka një psikopat, e ka atë 5 minutin e ti, blanda. Që gjithë kush arsohet, mërzitet, stresohet. Kyllet femi nuk ka lindur i tjilë. Jeta këtë ka vënë përpara disa loj faktesh të jashtëzakonshme të cilave kuj nuk i ka bërë do të balë jeshtë duke kaluar nga krau tjetër. Ky i është dhënë me mishë me shpirt asaj të themi asaj të vërtetë të madhe që i ka munguar gjatë gjithë kohës ajo dorëdhënia, ajo miqësia, ajo mirësia, pra po themi. Sa të flasim për atë bon sensin. Edhe këtë pa shkak i kapusin dorën. Dhe kjo do të thotë leta marrim në një këndvështrim tjetër, ta marrim në anën simbolike të gjës. Do të thotë që këtë me pak fjalë i këpusi një shpres, i këpusi një mirësi që mund t'i vinde, ose këta e lën me shpatla pas muri. Edhe ky është njëri vetëmuar, i cili jeton vetëm me tjemën, që jema po ashtu është, letë themi, është burimi i të gjithë fatkesis të madhe të këti, pasi ajo, jatë gjithë kohës është nga rëndë nëna tradicionale që i tregon dhe i mostron jatë gjithë kohës që arduhet bëjë ky. Ky në vepër, realisht i bie të jetë një moshë mbi 50-at. Ne e kemi zbritur dhe e kemi sillë diku tek 35-36 dhe e kemi përshtatur paka shumë, por ajo që i ngjan edhe ati edhe mua është sepse gjithë kush brënda vetes ti po të vijesh në një situatë tillë do ta gjende veten pa dyshim në një pozicion paka shumë psikopati, le të themi. Gjithatë, a justifikon kjo atë, po themi, horrorin, apo le themi mendimet vrastare që ky njeriu ka kërshi e saj që është realiteti? Po ta marrim me një sy të ftohtë, nuk justifikohet asgjë. Por është një fatkeqësi. Është një fatkeqësi e cila ky nuk ka zgjedhur, le të themi, nga lindja. Këtij ka ardhur një moshë relativisht që e ka kuptuar që i ka ndodhur. Moshë 17-vjeçare. 17-vjeçare. Dhe të themi, këta janë faktorët e jashtëm që këtij vijnë. I kanë ardhur dhe i kanë ndryshuar totalisht rrjedhën e jetës së tij. Nga një njëri normal që loste përpara shtëpisë të jemës ti, vinë disa që këtu nuk i njita, s'pak e marin dhe i vënë dorën mbi shina treni, që është një fakt lahtarisht i frikshëm dhe të themi. Do të këpusit dorën treni të të shikosh është të merë. Pra kjo e ka kësura të një monster? Po, kjo e ka kësura një monster sociale, i cili është në kërkim dorës ti dhe të ka jo çantë në të zbulojnë pak nga pak gjerët, ka 30-20 duar të këputur e njerëzish. Që e bënë akoma më horror. Por të kjo, horrori ti, latashëm, ka dhe pjesën e vetë komike. Ku ky është ka që dhunshëm, ka që frikshëm, kur përbalet me tjemën ky është një fëmijë 4 vjeqë. Që e bënë këtë të tregoj që kemi probleme sociale të thella, kemi një represion psikologjik të këti. A që në vështirë të hysh në botë kuptimin e këti karakteri? Është dhe vështirë. Është dhe vështirë sepse kemi një shëmbull të frikshëm si Christopher Walken që është lubi, le të themi, është një dragua në skena, në ekran, është i frikshëm. Kemi një dramaturg si Martin McDonagh që është, le të themi, tepër original në stilin e ti. Por, e thash dhe njërë pak më para, se cili nga ne ka një psikopat, pra, thjesht, po ta kanalizojmë për teatrin dhe për këtë punën, jemi brenda kontureve, nuk na prish punë. Shpresojmë që gjithçka të shkojë mirë. Okej, faleminderit. Suksese. Mirupafshim, ciao. Nga një herë do të doja të kisha një majmun. Pse ju jo? Po. Ndoshta jo një shimpanze, por një turi qen. Çfarë do të bëja, do thoni? Do t'a lija të më qonte gjirat lartë për shako, do t'i plija një banane dhe do t'ja jepja.
Ora, hanë vërtet shumë banane këto majmunet, apo? Shu thon njerëzit për ta dhe atë që nuk e qajnë kokën fara për bananet. Ske mu da marrë shvesh me gjitho medje. Se, problemi është se unë shkoj edhe shumë në kopshën zoologjikë. E di ku shkoj e shumë, shumë! Po pastaj filluan të më duke shumë të mërziqë. Pastaj filluan të shkoj i pyrë në kopshën zoologjikë. As kjo zgori te. Pastaj vazhdova të shkoj i pirë në kopshtë zoologjik, edhe të përpiqesha të bëja diçka për t'i shpëtuar, por e bëra. Shpëtova një mut. Juli, në këtë shfaqje ti interpreton rolin e sportelistit, le të themin të këtij hoteli të çuditshëm ku ndodhin një seri marrëdhënies jo dhe ashtë normale. Po në fakt edhe ky si personazh nuk është dhe shumë normal. Ka dhe i paranojën e ti, apo le themi ato komplekset e ndrydhura. Sa e vështirë është në fakt të prezantosh një personazh të tillë i cili mbart një botë shumë shumë të ngarkuar brenda ti? Shiko, unë gjithmonë jam i mendimit që asnjë personazh në asnjë vepër dramatike nuk është dhe ashtë normal, se përndryshe nuk do shkruaj për atë, sepse kështu ndërtohet edhe konflikti etj etj. Në fakt ky është një personazh jashtë parametrave të mi personal, sepse, si që thot edhe vetë personazhi, është një tip që në fakt në jetën e ti nuk ka ndodhur kur asgjë. Dhe gjithmonë ai shpreson që të ndodhë diçka emocionuese në jetën e vetë. Dhe këtë e thot edhe vetë personazhi dhe kjo është pak a shumë ajo që ai përfaqëson. Ky rrit njerëzish, që gjithmonë, çdo situatë e jetës vetë, çdo takim, çdo, ku diun, përballje me diçka, ata e konsiderojnë sikur është një event në jetën e vet. Dhe ka një mungesë të theksuar, sipas të të qenit protagonist të gjërave. Dhe gjithmonë ky e ndron këtë gjë. Ti je protagonist në çdo lloj skene. Mjafton ti ndodhi diçka në jetë dhe kjo gjë nuk i ndodh asnjëherë. Edhe kjo që i ndodh në këtë hotel është një ngjarje që ai tenton të ndjejë një protagonist dhe është kënaqësi e madhe për atë, sepse deri në atë moment jeta e tij ka qenë shumë monotone. Kjo është diçka që me mua personalisht nuk para ka ndodhur. Si Juli, dhe sigurisht që kërkon punë për të shku të një personazh që nuk është pjesë e jetës time. Mund të jetë pjesë e jetës time imagjinare, sepse ose riproduse, për arsye se mund të kemi pa njerëz të tillë, ka plot Shqipëria njerëz të tillë që në jetë s'bëjnë asgjë. Dhe jo vetëm që s'bëjnë, po as nuk i bëhet asgjë. Dhe kjo është akoma më dramatike. Pra në thelb, po ta shikoni, është një personazh tragjik. Fati i tij është shumë tragjik si personazh. Pavarësisht se ai ndodhet papritur, siç edhe është pak edhe stil amerikan kjo, që ky ndodhet papritur në një ngjarje që është pjesë e saj. Në një farë mënyrë apo në një tjetër dhe e shpjegon gjatë veprës edhe se si. Nëse do të jepi një opinion tëndin për këtë si shfaqje, si do ta përkufizoje? Unë do ta përkufizoja si një shfaqje që nuk duhet përdor terma tipe thyrje tabushe kështu, nuk ka lidhje, por është një shfaqje, është një komedi e zezë. Është një komedi që lun mbi disa elemente që neve nuk paraluajmë, ne si mentalitet shqiptar le ta quajmë kështu. Është një risi në llojin e vet. Është e dyta herë më duket që vjen një komedi e zezë në Shqipëri, nuk e di ti vetë në herë tjetër, po ka një hapësirë kohore shumë të madhe mes të dyjave. Kështu që do thoja që është një shfaqje e lirshme, është një shfaqje që thuan gjërat, nuk meditohet dhe as shumë. Sepse ne vujmë nga kjo gjë që nga një herë personazhet apo rolet apo karakteret apo pjesët nuk para shprehen, luajm me sytë, luajm me. Po duhet lënë ta marrësh me mend. Këta në kurse në këtë shfaqje thuan gjë, ato që ne mendojmë i themi. Sukses atëherë. Faleminderit. Diego. Ciao di Brasile. Ado. Yeah, that.
Ti në fakt ke personazhi vetëm femëror në këtë shfaqje që duhet të zbutësh disi atmosferën, por që në fakt dhe ti ke një background të tmerrshëm aty brenda. Dhe është komplet e kundërta e kësaj që sapo that. Është një vajzë e cila ka raport me një djalë të zi, me një lagje të caktuar, edhe pikërisht aty ku mendon që do zbutet situata, kjo tregohet akoma dhe më burrë se burrat që janë në këtë vepër. Do të thotë, duke qenë se është një vajzë e cila është rritur në geto, në vendet lum, mund ta quaja kështu, ka marrë reflekset, mënyrën e sjelljes, mënyrën e komportimit të një çuni haram me plot kuptimin e fjalës. Pra, në vend që ajo të ulë ose të zbutë situatat, ajo është nxitse, si thua, për ta çuar më tej konfliktin. Është një personazh i cili në fakt nga vetë autori është përcaktuar si një njeri pa një background, pa një prejardhje të qartë. Sa e vështirë është të ndërtoje pikërisht një personazh të tillë që nuk ka një fizionomi? Është e vërtetë, domethënë ne takohemi me veprën pikërisht në momentin kur fillon situata. Përpara ne nuk dimë se ç'kan qenë këta njerëz, si kanë pas marrëdhënie, si kanë pas familjen. Dhe gjitha kjo është dashur të jetë një hipotezë për të bërë rolin. Nuk është e vështirë absolutisht. Punë do, pa tjetër, si çdo punë tjetër, por problemi i ndërtimit të karakterit, duke qenë edhe një qik jashtë mentalitetit tim, jashtë mënyrës sjelljes time në përditshmen time, ka pasur pak probleme derisa jam bindur që do vi momenti që duhet shpërthesh dhe realisht duhet bësh atë çka të kërkohet. Por mendoj që produkti do dalë më vonë dhe këtë do ta thon spektatorët duke parë shfaqjen. Është një shfaqje që ka edhe skena të forta dhune, pra do me thënë shpërthimet janë të mdhaja. Këtë paraqit kjo është e vërtet, pikërisht është kjo tërsnia që i bëhet gjithë se cili, do me thënë. Mi gjenit është asë nuk kam një gërsh të fort i bimë në zemër mali që së pëzan. Në këtë pik, kjo është pikërisht e vajza e frustruar, që në moment caktuar është shpërthen dhe reagon me violencë ndaj qoftë edhe meshkujve, sepse ndoshtë ata janë shkaktarët që kjo ka ardhur deri në këtë pikë. Je gati ta prezantosh të personazhin, ndaj vetëm 2 ditë nga premiera? Absolutisht, po gjithmonë gati. Shumë suksese. Faleminderit që ishit. Ja si dzo pra të dorën të kamën si vër frigoriferit. Pra ne, ajo që duhet bësës t'je strisur nërsa i po me ndonë, një mut! Qfarë të ti? Ja i kem pusur atë shtë pi pjot në duar sekrete! Jale! Edhe të situat mund ti nuk e mund të goj për një sekunda, përsa sa pa besus në të jetë! Ose jo, sa su me besus në të jetë! Ti për t'pani njerë të situat! Nuk është koha ka shtë mërë të shi bjek, mund të duar sa E ty si kur ka zonë dësira para menstruacioneve për të vdekë, a? Ka kuptoni që ne shesim parë, Tobi? Po thujem cire, pra jemi informacione, jemi detaj, gjesa me prezi të muskove e zbime hapo, se za qarë trapin! Të kemi parë shpesh të orientuar drejt humorit. Tani vjen në një shfaqje në fakt e cila humorin e ka për e ka të zi dhe ti personajin e ke pak të vështirë sepse mbi të gjitha je i zi, nuk e asit bardh. Interpreton rolin e një djali me ngjyrë i cili normalisht është një personaj hileqar, është një personaj kamufluar, është një personaj me shumë komplekse brënda ti, apo jo? Ok, në këtë rast është kjo gjë, po nuk është të thënë që është i zi dhe është... Dhe është me domosdoshmërisht kështu. Sepse këtë tem trajton edhe pjesa, që nuk është të thënë që ti jesh i zi dhe ti jesh i leqar, po gjitha këto gjëra. Janë gjitha mënyra të ndryshme jetesit që të çojnë drejt një orientimi pastaj. Ky ka pas problemet e veta, racizmi që është shumë i theksuar, që kam bërë që të merret me këto gjëra, domethënë që shet hashash, shet bare dhe është orientuar drejt kësaj jete. Çfarë përbën personazhi jot në vetvete? Ti si e mendon? Ai, domethënë personazhi është afërsisht mosha ime, është një personazh i diskriminuar, në vepër është dy fish i diskriminuar edhe për arsye sepse të dashurën e ka të bardhë. Dhe mënyrë zgjidhje për jetën e vet ka gjetë këto rrugët e zeza, shitja shajt apo pislliqe të tjera të vogla, sepse këto janë mundësit e vetme që janë ofru. Normalin, që ose se cilit për nesh do i ofrojë, diçka e mirë, do zgjithë e gjënë e mirë, nuk do zgjithë e gjënë e keqe. Edhe ky vetvetiu këtë lloj orientimin ka marrë, qoftë edhe nga presioni, nga shoqëria dhe problemet tjera. Pra duhet të kuptoj që të katër personazhet tu janë fatkeqësisht në pozicionin që ndodhet dhe jo për zgjedhje.
Jo, nuk është për zgjedhje. Jo, nuk është për zgjedhje. Çfarë bën personazhi jot në shtyllën e këtyre katër personazheve? Çfarë peshë mban ai në këtë shfaqje? Është strumbullari, sepse unë bashkë me, do të them personazhi im bashkë me një anë si më vendosur që t'i sjellim dorën këtë njeriu. Por është diçka që bëhet në mënyrë krejt papërgjeshme dhe kjo sjell edhe të gjitha pasojat e mëvonshme. Nuk është diçka që ne e bëjmë me mendje të kthjellët që kemi gjetur këtë dorën që kërkon ky tipi dhe po ja sjellim. Ne thjesht marrim një dorë me një morg që t'ia ngecim atij, marrim ato legët tona edhe kaq. Dhe ky është problemi që janë veprime që kryen në mënyrë krejt papërgjeshme duke mos i marrë fare parasysh pasojat e mëvonshme. Edhe gjë që sjell pastaj të gjithë si flet shoqërisë kjo lloj shfaqje, shoqërisë shqiptare, sepse në fakt është pak e. Në fakt është shumë aktuale në këtë aspekt, jo vetëm në aspektin e njerëzve me ngjyrë, por edhe të njerëzve të tjerë, se ne gjithmonë themi fjalët jo malok, jo pederast, byzi, jev, gjitha këto. Nuk kupton pavarësisht se në vepër përmendet fjala byzi, prap termin racial është shumë më i gjerë domethënë. Të shpresojmë që të zbusim ndoshta qëndrimin ton racist duke parë këtë shfaqje. Ti mendon që mund ta japni këtë mesazh në fund i saj? Po, mesazh po. Suksese. Shumë faleminderit. Diç. Troni vetë, ti s'pla vati mi debile. Po tani si të jam me gjithë të duar? Qëriu atje. Te vdesë plaka ti. Te Florit. Vaj trapën ato. Po pra, vaj në trapën nëse fikën qëriu. Kape! Më kape! Kjede më shpej! A më të rritë! A të popra! Kape këta, kape këta! Kape këta! Ne, kape! Flasim tani për artet pamore në rubrikën ton takim, duke sjell në vëmendje një personazh shumë të njohur, një artist të madh të skulpturës shqiptare. Ai në fakt është një personazh i cili mishëron skulpturën ton të paktën të këtyre viteve, duke patur vepra monumentale që gjenden anëmban vendit. Me ekspozitën e tij vetjake për herë të parë në një universitet, vjen i ftuar në emisionin ton Shik Thomas Omaj. Kjo ekspozitë titullohet Ftesë në Atelier. Le të ndjekim intervistën me ta. Profesor, të falenderoj që na ftove në këtë ekspozitë tënde, e cila prezentohet në fakt për një publik rinor këtë herë shumë, sepse i dedikohet shumë studentëve me cilët ti bashkëpunon. Ka një emër shumë të veçantë, është Ftesë në Atelier, sepse në fakt kuratori Agron Mesi është përpjekur të mbledhë copëza nga krijimtaria juaj shumë e gjatë në atelierin tuaj për të sjellë atë në ambientet e një galerie.
Për ty është një gjë e veçantë që të ti flasësh një publiku kaq të ri, studentor, po themi në fillim të këtij viti, 2013-ën. Si mendove këtë ekspozitë kur të propozua? Tash kish kohë që më kishin propozuar të drejtuesit e Universitetit Polis që të hapnin këtu një ekspozitë. Mas me do ta kenë disa kolegë të tjerë. Po, si që ndodhe gjithmonë, ja dhe pak, kështu, zgjata dhe këtë vit. Dhe kuratori erdi disa herë në studio kjo unë, sepse vërtet donim të organizonim qikë më ndryshe ekspozitën. Disa herë që erdi, a i vazhdimisht mundua të zgjedhë gjëra më tipike dhe ideja ftesë në atelier, dhe më thënë, i lindi dhe ati kur vizitoj atelierin. Dhe kështu kemi marrë disa objekte direkt nga atelierin për të krijuar atë, si thosh, atmosferën e atelierit, por njëkohësisht ato këtu kanë marrë kuptim tjetër. Këtu hynë në një lloj metafore, qoftë kavaleti, qoftë daltat, apo ajo shkalla që kam unë aty në studio e këto. Domethënë nuk janë thjesht ilustrative. Kështu që mënyra se si organizua ekspozita dhe se si është ekspozuar, që kjo është një salë, jo e madhe, po është një salë shumë e mirë, që i plotëson në prisi gjitha kondita për të bërë një ekspozit, dhe mbi të gjitha pasaj që e bënë më të veçantë për krim të rinë time, se më lodhëm shumë vizatime. Pra, janë ato bocetet, ti këtë marë shumë e bocetet po, para se të tërë të pratetua. Vizatimi është mjeti parë që një riu, kur ka një ide, nuk e kanë. Gjithkush ka mënyrën e tia, po të pak të në unë kështu e kam. Kur më linë një ide, një mendim që duhet ashtu, gjë e parë që bëjë, filloj e bëjë vizatime. E skicoj, sigurisht ato nga njëherë të diziluzionojnë, i kthesh prapë, i bënë prapë, se vizatimi është një mjetë shumë praktik. Një lloj vizatimi që ti e shef pak gati dhe në atë dimensionin 3D, po, se sigurisht, si do të dalë. Sigurisht, se dhe më thënë, e mendon gjithmonë se si do tjetë, dhe prandaj, unë futë një pjesë të vizatimeve. Të mija, kupton, të cilat vërtet unë i kisha një qoshe, i konsideroje intime që zotin Xhilja në njërë kur në shesh, po... Shumë intimitetet kanë dalë këtu. Një dalt, një poezi e vjedhur diku, një bocet, diçka e lëmë përgjysën. Këto pastaj është edhe ajo zgjedhja e kuratorit që ai unë e lash të dirë dhe e ngërmojnë një gjitha qoshet e studios dhe zbuloj dhe gjera. Për shembull, dhe ai portret vizatimi i Van Gogut, ai është një vizatim i bërë para 20 e ca vjetëve. Të cilin ti e ke mishëluar edhe në një... është dëmtuar, si që shërë mirë, po e vërë në kornizë, kështu e bënë interesantë. Me një vlerë tjetër. Në fakt, tu ka edhe punë të tua, që i përkasin kove të fundit, ka më shumë bocete, në fakt, të cilat... Po, kove të fundit janë ato punët atje që janë ato, kam edhe punë të tjera nga fundi, po nuk më hyri në këtë kontekst të ekspozitës. Basë kur të bëj një ekspozit më të madhe, do t'i grumbulloj. Edhe kisha dëshirë që ti kisha edhe në material, kuptone. Të ndryshme, në përshirë. Ato që arritat i dertë në material në bronzë, ato i kam ekspozuar. Ka shumë qëndrime këtu, ka bronzë, ka dru, kam... Alqi, kamermer... E di si është puna, jo vetëm në një material mund të shprehet një riu atë që kanë mënd. Janë skulpturat të cilve ju shkonë më tepër bronzi, mermeri, bronzi është një material i shkëllqyshëm që i cili pranon shumë gjera. Po edhe druri, edhe këto dhe të gjitha materialet pastaj po ti zbërthesh cilësit e gjdo materiali, ato marrin vlerat të ndryshme nga njëra tjetra. Nuk mbetet një loj. Për shumëll, unë këte kam zmadhu nga një boceti vogël, po pasaj nga vizatimi atje që bëra. Të dukë më e nevojshme. Vizatimi... Këtë e një pjesë druri masiv. Më qoj në këtë situatë. Edhe këto janë, ishte një fazë, kështu që... Është një fazë, po në fakt, këto vitet e fundit ti ke qenë aktiv. Aktiv në 20 vitet e fundit dhe me punë monumentale, dhe kjo është një që cilën e kemi parë shpesh, edhe dhe punët e tua janë vendosura në disa nga pikat kryesore Tiranës, si që është në Tereza, apo si që është Fanoli.
Gjithsesi ke punuar shumë edhe për konkurse të tjera, ke qenë shumë aktiv. Jo, aktiv sepse unë shkoj çdo ditë në studio, që unë nuk konsideroj veten që kam dalë në pension aq më tepër që tash jap edhe mësim këtu në Universitetin Polis, edhe kam kënaqësi të një natyre tjetër se këta janë fillestar dhe i hyn kësaj lëndës që japun modelimit me një lloj romantizmi të gjë që si kanë provuar kurrë. Dhe bashkë me ta edhe unë provoj student të cilët mundohem të nëzisë fantazine, inteligencën e gjitha këto që të arrinë dhe kam një kënaqësi tjetërës. Disa nga vocetet që shoh këtu, për cilat ndoshta dhe biseduam pak bashk, duket se janë projekte ose dëshire jotja për të vendosur në ambientet ndryshme në natyrë. Mendon që ka nevojë për këtë lloj skulpture urbane në disa hapësira të qyteteve shqiptare? Me thënë të drejtën, kjo është një se neve po merremi vetëm me politikanët që kanë vënë monumentet e këto dhe mirë, sigurisht, shumë mirë është. Po në ambientet publike duhen edhe vepra të tjera, të cilat luajn po kaq rol të rëndësishëm në estetikën, në kënaqësinë e njerëzve. Po kjo nuk është e lehtë që të kuptohesh, qoftë me porositësit, qoftë edhe me ndoshta edhe me publikun, megjithëse publiku unë jam i bindur që do të mirëpresi. Dhe problemi është që ne të mos përsërisim atë që vendet e tjera kanë bërë para 100 vjetëve, 200 vjetëve që kanë bërë shumë nudo, shumë këshu në për qytet. Mund të vjen dhe skulptura të natyrave të tjera. Unë kam bërë një provë atje me ato, që për mua janë, nuk janë bocete, po mund do t'i quaj projekte më shumë, sepse ato dhe këshu së kalësa janë në vetë vete mund të të përdoren, në ambjendet sigurisht më intime, në shpia, në këshu. Por bëra edhe një provë duke vendosur në natyrë dhe mendoj që mirë, por nuk provokojnë kollaj. Nuk provokojnë kollaj që ti bëj. Jo. Në fakt, kështu që duhet një çik bindje, duhet të themi që kemi nevojë dhe ne. Ka nevojë për krye qytet edhe për gjëra që cilat i përkasin artit. Ka nevojë, por tjetër që ka nevojë. Duke parë ekspozitën tënde, ka shumë punë nga ato që kanë qenë vendosura ose fragmente fotografi nga punë që kanë qenë vendosur atë vendet ndryshme të Shqipërisë. I ke vajtur, i ke ripar, çfarë ndodh me ato punët e dikurshme të tuat? Sigurisht, unë kam shkuar edhe i kam parë mas vite, se përbëjnë 30 vjetë e më shumë disa punë, në tepër. Po, sigurisht, janë koha, vjetërsimi, edhe i u shtonë vlerat. Këtyre punëve. Këtu kam bërë vetëm disa fragmente, se nuk doja të prishnja të balancin e këtyre punimeve të tjera të cilat janë më intime, më të si thuash edhe në proporcione, po edhe në mendime. Tani për ta mbyllur këtë intervistë, përmendë pak mundësinë e një ekspozite. Po mendon seriozisht që të bësh një ekspozitë më të madhe me... Po, them që mund të bëjmë, pa jo, së shpejt jo, mas ti jemi gjallë. Gjithmonë me rezerva. Ti jemi, do më thënë, mirë me shëndet, kështu që dëshirë kam. Rubrikën tonë story, ku do të cilim një përkthyes të njohur, një natyrë shumë karizmatike i cili sa herë që del në ekranet shqiptare, ka diçka të bukur për të thënë. Këtë herë, ai ka sjellë një libër nga Gjua Frënge, ku është edhe përkthyes shumë i shquar,
është pikërisht Edmond Tupia, i cili ka sjell nga autori David Foenkinos librin e titulluar Delikatesa, një dedikim i mrekullueshëm dashurie. Për të gjithë ata që nuk kanë vendosur në Shën Valentin se çfarë durate do të bëjnë, ju a sugjeroj fort. Le të ndjekim intervistën me Edmond Tupën. Profesor, më vjen mirë që takohemi të flasim për një libër shumë të bukur, cilin këtë ditë kam nisur të lexoj dhe në fakt më njëherë më ka dhënë një shije të këndshme, ashtu siç vetë ai ka titullin. Delikatesa nga David Foenkinos. Më lejo, Foenkinos. Më lejo, sepse ai është një autor francez i cili në fakt është shpërthyer tani më në 30 gjuhë të botës, vjen edhe në gjuhën shqipe. Shumë roman i këndshëm për këtë herë që ti ke sjellë në gjuhën shqipe. Unë do thoi në qëse më lejon që nuk është vetëm i këndshëm, po është dhe i thellë, ka thellësi mendimi. Po të ishte vetëm i këndshëm, shka ta le përshtypen në faqet e para, do të ishte një bestseller. Por është dhe i thellë, pra nuk është thjesht një bestseller. Është një roman ku ka dram, ka dhimje, ka gëzim, ka marrëdhënie njerëzore, përveç marrëdhënieve dashurore, ka dhe marrëdhënie njerëzore me botën përreth në funksion të dashurisë. Në fakt, Silvi, dhe vërtet ajo e vërteta e madhe që ky libër paraqet është forca që gjen njeriu brenda vetes për të vazhduar jetën në momente kur mendon se gjithçka ka marrë fund. Dhe kjo forcë vjen pikërisht nga një burim i pashtershëm siç është dashuria. Momentet kur ajo duket se nuk ekziston ose nuk do të ekzistojë më, ajo vjen në formën më të çuditshme dhe më të paparashikueshme të mundshme. Po, sepse autori e njeh mirë. E ndjej këtë, nuk kam bërë anketë lidhur me këtë. E një fëmijë Shakespeare-in edhe një fëmijë sidomos dramën e madhe të Romeo dhe Julietës. Ndërkohë, çfarë është drama e madhe është që të dy protagonistët vdesin. Pra pamundësia. Pamundësia. Kurse autori, Foenkinos, ka admirim për një shkrimtar të madh francez, franco-zizeran, që quhet Albert Cohen, që ka shkruar një libër 853 faqe, që unë kam lexuar para 2-3 vjetësh, që është një mrekulli. Që është ç'do të ndodhte me çiftin Romeo dhe Julieta po të kishin jetuar. Midis këtyre dy ekstremeve, Foenkinosi zgjedh ç'a ndodh me Julietën kur mbetet vetëm. Nuk po them pse mbetet vetëm, se do ja ishin kur ai ishte në Lezuzit, por Julieta mbetet vetëm. Si do e zgjidhte ajo vetminë e saj? Në një moment caktuar të saj. Dhe këtu është mjeshtria e Foenkinosit. Nga dëshira për të vrarë veten, për të zhdukur, për të azgjësuar, për të vetë azgjësuar, ajo kalon. E kalon këtë dramë të madhe të jetës saj dhe rigjen vetë vetën falë dashurisë, si që thadhe ju në fillim të bisedës sonë. Sepse duhet të në fakt, është një libër i cili dedikohet dashurisë, është një lojhim i kohëve moderne. Absolutisht, absolutisht. Është një him, sepse është femra në qëndër, pra mendimin se zhurita në të gjallë, mbetet e vetme, të themi, në termë të gjallë, mbetet e vetme, dhe rreth saj ai është trumbullar. Siç është në jetë femër trumbullari, rreth saj vërtet në gjithë, rreth dashurisë, qoftë dashurisë në kuptimin erotik të fjalës, qoftë dashurisë për nënën, pastaj vjen dashuria e tjera. Dashuria për femër, si femër për të martohesh, të bashkëtosh me të, të duash, qoftë edhe një muaj, është femra në qendër. Pastaj është nëna që jep jetën. Këtë vend, edhe dashuria për jetën, sepse në greqishtën e lashtë Eros do nuk ka vetëm kuptimin marrëdhënie dashuri, ka kuptimin jetë. Eros i kundërvijet, Eros i kundërvijet Thanatosit. Thanatos është Thanatos, Thanatos është dek, instinkt. Freud i ka marrë të termë ka shfrytzuar. Pra, tu kemi në fundit një luftë midis Erosit dhe Thanatosit. Dhe tek një grua.
tek Julieta, që nuk qëhet Julieta në libër, qëhet Natali. Natali. E romanca që përbën dhe e trishtimi që kanë të Natalit, kjo e Jona nuk e ka fare. Ja, ja. Po Natali është interesant, është në kanë nga e Gilbert Bekos, si qëhet Natali. Ka Natali këshu në literësi, ka e më Natali që që dishu. Natalia Jon, në fakt, është një personazh se cilin autori i librit duket se e njeh mirë. Figurën femërore ai e paraqet në mënyrë vërtet shumë fine, fankinos. E njeh mirë për këtë botën femërore, kryesisht të këtyre vajzave të ditëve të sotme. Si e ke përjetuar si përkthyes të zbërthim që i ka bërë karakterit Natalis Fankinos? Sepse ajo është e themit e thelbi romanit. Po, ajo është thelbi romanit. Ekzistenca e kësaj femre është një ekzistencë, edhe zakonisht është femra e gjitha kohëve. Por, është femra e një kohë të veçantë gjithashtu, e kohës moderne sot. Libri është botuar në 2009. Libri është bërë film. Kjo femër për mua ishte çik, nëse që diqëm, këtë hynë të ashtë individual, ja personal. Sigurisht, është një përjetë. Unë e mua këtë libri për të lezuar, me sugjerimin e botusës. Isha shumë i zënë ato kohë, për i të shikoj një, sa lezova 10 faqe, 20 faqe të para, bërë atë që s'duhet të kisha bërë, që është me kundërshtim me praktikën përkthimore. Si pas të cilës, kur përkthej një libër, do të lezosh një nga fillim, përsa përkthej, unë lezova disa faqe, një numër faqesh, dhe fillova të përkthej. Rashë dashuri me libër. Përkthej një qarë dashurie. Por, unë të kjo femër, dhe kjo Natalia, gjeta pak studenten e viteve 2003 si kanë kaluar në Francë. Po, ku dashurova vërtet në kuptimin e plot të fjalës, dashuri platonike. Pa njeri ka qenë moshën 5 vjeçare, 5-6 vjeçare në kopësht e tjera të tjera. Flasë për njerëz normale, edhe të sinqertë që e thonë këtë. Por aty ishte, për mua, dashuria personalisht më banë vullën e Francës. Dhe dashuria me parë në Francë, e plot, ishte dhe vajzë, që kishte 2A në emrin e saj. Natali ka 2A. Dhe ajo s'po e them emrin. Por edhe ajo kishte 2A. E Ana. Më ndoshta. Nuk është Ana, ja, nuk është Ana. Kjo e Ana, ja, ja. Dhe, do më thënë, më rinjallë në kujtime, dhe ka shumë mundësi që në mënyrë të pavedishme në këtë libër, kaq të bukur, kaq rrëmbyes, mund të kem projektuar, hedhur, drithien e dashurisë timit parë. Ka shumë mundësi. Nuk jam i sigurt, por ka shumë mundësi. Dhe ky është një libër që po të ngjit në dorë, nuk të shqitet. Dhe ky libër duhet të lexuar madje. Në fakt, më ka përshtypur pikërisht kjo gjë, unë jam duke e përfunduar librin në këtë moment dhe është një pyetje që lind shumë natyrshëm nga ana e stilistikës. Të bën në disa momente që duhet t'i rikthehesh për ta lexuar dhe për të kuptuar pak më shumë nga ana stilistike, paraqitjen e vështirësisë ti ke përkthyer shumë sigurisht, po. Nuk e di, po tashi u ka frikë tashi se mund gjenë një gjë për të përmirësuar në gjë. Përkthimi është si një roman, ëh, të ardhi përkthyer është ardhi shkruar, gjen gjithmonë gjëra. Stili më të rojë jashtë zakonisht. Sepse është ka një ndërthurje të stilit të jetës përditshme me filozofinë e jetës. Ka batuta, do thojmë, po fjala batut nuk është fort e përshtatshme. Ka thënie që të lënë të pafrem. Kemi kaq të bukura brenda. Unë kam nënvizuar tek në ditë libër original, kaligrafiash, po ka thënie, një thënie filozofike fantastike. Dhe përveç kësaj ngjarja ka të papritura, si intrik, si ngjarje. Sepse kjo femër që është vetëm, kjo Juliet që është vetëm, Natalia, që në punë ku është do përbëj për sa njerëzit, si që janë njerëzit, dhe mos në mes dhe, kur majhë vesh një femër, është prishëm me dashurin, është prishëm me fejurin, është ndarë, është divorcuar, pra, për njerë i sulën, si grejë zatë bënjaltit, po. Dhe kjo ndodhë, ku do se njeri është kudo një dhe. Është njerëzore, po. Kjo ndodhë, ndodhë, dhe kjo është një linjë tjetër, dhe për të parë, kjo kemi një femër që ka dignitetin dhe e që e mbron dignitetin e saj. Do thonë një, po, mirë, profesor dashurie, është dashurie, këshu, shpirtërore, a ka dashuri fizike, po ka, po nuk është libër pornografik, nuk është libër, ka eros, po gjerat thuen, duke mos i thënë, më farni për paradoksin, po
sugjerohen shumë të ebra, ka skena shumë të bukura, në një dhomë i gjysë mërësirë, se s'ka dritë katë i dytë atë i Romës, i shpisë këndodhe në këta, ka një skena erotikë që fantastikë, ka që bukë, është violinë, nuk është tamburë, bom, nuk është daullë, është delikatesë. Është një duratë ndoshta perfekte për Shën Valentin, kështu e kemi thënë. Unë mendoj që për çiftet që duan, jo më qëllim martese, apo bashkëllim, po që duan. Duan para zero, ndoshta pa ditur ku shkojnë, por që duan me gjithë shpirt dhe me gjithë trup, ka shumë mundësi. Ky libër është një sjell një shkëlqim të veçantë. Profesorën të falenderoj shumë për gjithë të introduksion që i bërë këtij libri. Faleminderit. Faleminderit për ju. Me këtë material të nderuar miq, kemi mbritur në fund të emisionit ton shik edhe për ditën e sotme. Shpresoj t'ju kemi lënë një shije delikate me këtë libër nga përkthyesi Edmond Tupja. Ne bashk do të ndajemi këtu për t'u takuar të dielën e ardhshme në të njëjtën orë. Bashk natën e mirë.